Avokatja tallet me emërimin e Çuçit, pas një buri të suksesshëm që ndron një grua e divorcuar. Avokatja Enida Nobozheku ka ironizuar me emërimin e detyrë të ministrit të brendshëm, Blendi Çuçi. Ajo ka postuar në rrjetet sociale ndonse pa e përmendur me emër shprehjen pas një buri të suksesshëm që ndron një grua duke bërë një ndryshim. Pas një buri të suksesshëm që ndron një grua e divorcuar. Ah, këto punët e përbrëndshme po në familje mbesin, ka thënë ironikisht Bozheku.